kuvend po bëhet dita ditës, dhe ky vend nuk ka vend në vijën e partë frontit dhe në udhëqen e ti për sudet dhe për rapushet që e kanë persekutuar Shqipërinë që nga viti 1912. Me të gjitha prallat dhe fantazit keqbërës e tyre. Sot janë përsëri vërdall dhe sa më shumë do t'i afrohemi momentit të gjykimit të popullit ku të gjithë do marrin atë që ju takon, aq më shumë do t'i shikoni t'ju vinë me qylyma fluturus në përdyer, e t'ju thonë ma blej qylymin se unë do të qoj në hava. Por të gjithë shqiptarët e arsyeshëm kanë provuar fluturimin atë qylymi, edhe nuk i kthehen më atij fluturimi. Sepse tani më është shumë e qartë që ne mund të vazhdojmë të synojmë të fluturojmë vetëm duke forcuar këmbët dhe duke ecur hap pas hapi në këmbë të bashkuar për Shqipërinë e vitit 2030, e cila do t'jetë antare e Bashkimit Evropian. Dhe një horizont i ri do të hapet për ata që më pas do marrin stafetën. Se askush nga ne nuk rron sa malet, po malet janë këtu dëshmitare për gjithne. Faleminderit.